já trago Mes tensioneve dhe ndërprerje së herë pashershme nga gazi lociellës i opozitës, majoranca në Parlamentin e Prishtinës arriti të miratoj buxhetin e shtetit për vitin e ardhshëm, sigurisht në një ambient alternativ, pasi salla e seancave u bllokua nga protesta e deputetëve të AK-s vetëvendosjes së Nismës. Ndërkohë, tre nga protagonistët e këtyre incidenteve, Time Kadriaj, Teuta Haxhiu dhe Palekaj nga radhët e AK-s, përfunduan në pranga. Pak pas nisjes së seancës mëngjesin e së hënës, kreu i grupit parlamentar të vetëvendosjes Glau Konjufca dhe deputeti Palekaj i AK-s hodhën gazin lociellës, çka solli menjëherë ndërprerjen e punimeve dhe largimin e deputetëve. Jashtë ambienteve të kuvendit, deputeti vetëvendosjes Konjufca tha se opozita nuk do të lejojë zbatimin e marrëveshjeve me Serbinë për komunat serbe dhe Malin e Zi për Kufirin. Dhe që opozita është vendosur që t'i përdorë të gjitha metodat që këto dy marrëveshje të cilat e dëmtojnë shtetësinë e Kosovës të mos mund të zbatohen në Republikën tonë. Pra është ky është qëllimi politik i veprimeve tona, qëllimi i përdorimit të këtyre mënyrave është vetëm sa për ta pamundësuar punën e Kuvendit të Republikës Kosovës, në këtë rast masaktësisht për me e paralizu qeverinë brenda Kuvendit të Republikës Kosovës. Gjatë mbledhjes së kryesisë, nënkryetarja e kuvendit Aida Durguti hodhi sërish gaz, duke sjellë pezullimin e përkohshëm. Kryesia vendosi përjashtimin e deputetëve të opozitës, ndërsa lejoi vetëm 6 prej tyre për të qenë të pranishëm në sallën provizore. Seanca vijoi punimet vetëm me deputetët e majorancës në një sallë alternative, ku të pranishëm ishin deputetët e papërjashtuar të opozitës, por punimet u ndërpren, pasi deputetja Besa Baftia e vetëvendosjes hodhi sërish gaz. Veç kujdes, avash, avash. E turpshme u kjo përbis, turp. Më pas, ligjvënësit e opozitës u larguan, numri 2 i qeverisë cilësoi veprimet e tyre si pushtim të kuvendit. Duhet të konstatoj uzurpimin e dhunshëm të sallës e kuvendit të Republikës e Kosovës nga një grup i caktuar i deputetëve të opozitës. Qytetari Kosovës duhet të mësoj të vërtetën, kuvendi Kosovës është uzurpu dhunshëm. Pas këtyre zhvillimeve reagoi dhe ambasadori amerikan Delaui, i cili shprehu shqetësimin për hedhjen e gazit lociellës. Zyrtari amerikan rikujtoi edhe apelin e sekretarit Kerry se dhuna nuk ka vend në parlament.